parashikimi i yjeve për javën në vazhdim. Dashi, një javë ambivalente me shumë qëllime, jo gjithmonë e lehtë për të kuptuar, sepse ajsa është e vërtet që kalimi i Venusit në shenjën tuaj nga dita e hënë do t'ju lehtësoj raportet dhe marrëdhëniet tuaja, po aq e vërtet është se Marsi tani është më dinjitos dhe i guximshëm dhe në kërkim të pasurisë dhe kënaqësisë me çdo kusht. Të shumt janë planetet që do t'ju mbështesin nga shenja e binjakëve. Ditët në vijim në fakt mund të jenë të qeta, pa turbullira, ndonse nganjëherë paksa të përshtjelluara ose kaotike, sidomos në datën 7. Por mos u shqetësoni, nëse çështjet e zemrës nuk do të jenë gjithmonë në maksimumin e tyre, fundja nuk mund të pranoni diçka që nuk e dëshironi. Ky është çmimi i vullnetit. Demi. Kjo javë do t'ju pëlqej te mase, sepse i ka të gjitha kredencialet për të qenë miqësore me të lindurit në shenjën e Demit. Por le të shohim pse. Ditën e hënë Venusi, planeti juaj, do të kalojë në shenjën e Gafores, shenjë ku ai shpreh forcën më të madhe emocionale dhe ku është i vendosur për një pozitë të mirë kundrejt Demit. Pastaj të premten, Venusi sërish do të përmbush pritshmëritë më dha të Neptunit dhe Saturnit. Me pak fjalë, një përzierje e vlefshme e emocioneve të ëmbla dhe të dobishme, mundësia për të shijuar sa më mirë ato. Edhe çështjet e praktike dhe ekonomike mund të kalojnë në plan të parë në sajt të ndonjë lajmi apo ndryshimi të papritur. Gjatë fundjavës, partneri do të paraqitet paksa i përhumbur dhe i hutuar. Binjakët. Mërkuri është i pandalshëm, i pambrojtur dhe ju do të ndiqni lëvizjet e fatit tuaj. Do të përjetoni një moment prakticiteti dhe aktiviteti të madh sa për ndryshim. Java mund të fillojë në mënyrë zbavitse, ndoshta edhe jo fort logjike, por gjithsesi do të jetë një javë me fat në sajtë të Neptunit në shenjë. Pastaj ka një ndryshim. Ditën e martë, binjakët do të demonstrojnë forcë dhe besueshmëri të madhe në çështjet e situatat që kërkojnë cilësi të tilla, dhe e gjithë kjo në sajtë të një miku të shenjës suaj, Saturnit. Por mos nënvlerësoni kontekstin gjithsesi. Nga e premtja në fakt, Neptuni do të filloj lëvizjen e tij reaksionare dhe mund të sjellë pa kaos dhe çrregullim në punët dhe në situatat publike. Prisni lajme të mira në çështje personale në sajtë të hënës në shenjën ditën e shtun. Gaforia. Ditën e hënë, pikërisht kur Hëna dhe Urani do t'ju bëjnë pak të ndjeshëm dhe të ekspozuar ndaj të papriturave në aspektin praktik dhe profesional, Venusi do të kalojë në shenjën tuaj si me magji. Forcat e dashurisë në fund do t'i dorëzohen në mbërësisë suaj dhe të lindurit në shenjën e Gafores do të gëzojnë një atmosferë të këndshme shpirtërore, si dhe do të jenë më të sigurt për fatet e tyre në punë. Pra, java do të rrjedh lehtësisht, do të jetë e bukur, e këndshme dhe shpesh me fat. Neptuni reaksionar ditën e premte nuk duket se mund t'ju dëmtoj. Do të sjell vetëm pak konfuzion ose mungesë thjeshtësie në fushë të tilla si udhëtimet apo studimet. Luani. Në ditët e ardhshme do të përpiqeni të bëni një shkëputje të vogël nga Saturni gërnjar, ndoshta duke përdorur si pretekst një Neptun tani më reaksionar, që gjithsesi nuk duket se do të ketë shumë ndikim në shenjën tuaj. Pra të lindurit në shenjën e Luanit, do të përjetoj një kalim të lehtë nga një ndjenjë thellë të përgjegjësie në një preferencë për zgjedhjet më të lehta që gjërat të shkojnë si duhet. Venusi ju lejon ta bëni këtë, edhe ju nuk mund të humbisni këtë luks të vogël, sepse nuk jeni nga ato shenja që mund t'i përkushtoheni në çdo kohë dhe me çdo kusht detyrimeve tuaja. Do të keni fat në negociata dhe në çështje ekonomike, përsa kohë që çdo gjë do të përfundojë përpara fundjavës. Virgjëresha. Java juaj do të fillojë vërtet këndshëm, falë një Venusi që duket nisur nga dita e hënë do të jetë miqësor ndaj shenjës suaj. Kjo do të përkojë me një përmirësim të rëndësishëm në humor dhe gjithashtu do të sjellë fat në çështjet praktike dhe ekonomike. Por kjo nuk është e mjaftueshme. Mërkuri do të jetë së shpejti në marrëdhënie të mirë me Neptunin dhe Saturnin. Me pak fjalë, një ekuilibër i fuqishëm mes forcave të konfuzionit dhe atyre të rregullit. Dhe ju së shpejti do të keni shumë nevojë për rregull, sepse nga e premtja Neptuni do të fillojë lëvizjen e tij reaksionare në shenjën tuaj, duke krijuar pak kaos në marrëdhëniet me të tjerët dhe të gjitha aktivitetet për të cilat do t'ju duhet të mbështeteni me ndihmën e të tjerëve. Mos u friksoni. Peshorja.
Me shumë gjasa, kjo javë nuk do të nisë shumë bukur për shkak të kombinimit të hënës në kundërshtim dhe Venusit tani në kuadratur. Me pak fjalë, forcat e qiellit duket se do t'ju bëjnë pak të lodhshme ditën e hënë, dhe Venusi tregon se shenja e peshores rrezikohet nga konflikte dhe tensione të brendshme, ndoshta edhe të shkuara nga situata të vështira dhe të rëndësishme në punë. Megjithatë, në ditët në vijim ju do ta gjeni veten duke përjetuar një ekuilibër të ri midis përpjekjeve dhe kënaqësive, por do të dini të përkushtoheni çështjeve praktike duke respektuar trupin tuaj, forcat dhe nevojat tuaja për të pasur gjithmonë diçka që ofron hare. Akrepi. Sa mirë, sa mirë. Buzëqeshni të gjithë ju të lindurit në shenjën e Akrepit, sepse yjet ju a lejojnë këtë. Më në fund, pas muajsh të vështirë, Akrepi tani mund të gëzojë forcat miqësore që t'i mundsojnë atij të kalojë një javë të mbarë. Venusi tani më miqësor ndaj jush, do të thotë marrëdhënie më të mira, një dashuri të bukur, aftësi për t'u përqendruar në marrëdhëniet në çift ose në personat pranë jush. Neptuni, megjithatë, nuk ju rekomandon që të angazhoheni më shumë se sa duhet në aktivitete që kanë të bëjnë vetëm me kënaqësinë, për të cilën jo gjithmonë do të keni fatin e shprehur, sidomos të premten. Pra do të kaloni ditë të qeta me ata që i doni dhe ju duan e që keni besim reciprok. Shigjetari. Ngarkesa planetare sezonale e cila kalon shumicën e planeteve në pjesë të qiellit që janë me anë të kundërt në shenjën tuaj, gradualisht do të vijë duke u lehtësuar. Pra java fillon me lajme të mira, ndoshta nganse ditën e hënë Venusi nuk do të jetë më armiqësor ndaj jush, e do të keni më lodhje fizike dhe mungesën e humorit që ishin pasojë e veprimeve të tij. Dhe si që ndodhë shpesh, ju do të duhet të kujdeseni për partnerin i cili duket i zhytur në pavendosshmëri që gjatë fundjavës mund të aqojnë atë drejt zgjidhjeve dhe ideve ju gjithmonë të mira apo të pranueshme. Megjithatë, hëna e re në shenjën tuaj ditën e shtun mund t'ju sjellë një çast të vyer për të ndryshuar gjërat e vogla në marrëdhënjet tuaja. Bricjapi. Edhe këtë javë të lindurit në shenjën e Bricjapit duket se duan të jetojnë në heshtje. Yjet duket se ende nuk janë të interesuar për ju. Edhe pse dita e hënë mund të jetë një ditë pak antipatike dhe ndoshta shumë e lodhshme, sepse me hënën në kuadratur do të shtohet kundërshtimi i Venusit, shenjë paralajmëruese kjo e konflikteve dhe pengesave në fushën e punës dhe përkushtimit personal. Pra yjet do t'ju prekin pak atje ku ju shprehni plotësisht energjinë tuaj, dhe kjo mund të mos ju pëlqej. Megjithatë, në mesin e javës Merkuri do t'ju ndihmojë të gëzoni shëndet të mirë dhe fat në çështjet ligjore dhe në studime. Ujori. Yjet kanë rezervuar për ju një javë me siguri interesante, stimuluese dhe të mbushur me impenjime, por edhe me kënaqësi dhe një farë entuziazmi. Marsi tani do të ngazmojë aftësitë tuaja për të vënë veten në provë dhe për të gjetur burime dhe energji për të jetuar më intensivisht dhe më bukur e më këndshëm edhe gjërat më të vogla, por gjithaq të vëra. Ky moment do të jetë gjithashtu shumë i rëndësishëm për fëmijët e shenjës së ujorit, sepse shkëmbimi i madh i energjive me Merkurin dhe me shtëpinë tuaj të pestë duket se flet për situata të rëndësishme në lidhje me pasardhësit. Për ata të lindur në shenjën e ujorit, që duan të bëhen me fëmijë, këto ditë mund të jenë me fat. Peshqit. Ndërkohë që Venusi, që nga dita e hënë do të jetë aleati juaj më i madh, duke u sjellë bukurinë dhe ëmbëlsinë e ditëve plot ngjyra të miqve të shenjës së peshqeve, Neptuni ngadalson, ndalon dhe pastaj fillon të ecë mbrapsht në një ritëm reaksionar. Fenomen i cili nuk besoj se është e nevojshme ta themi, vjen pikërisht në shenjën e peshqeve, kështu që do të keni të pamundur të injoroni këtë. Por megjithatë, Venusi mundet ende t'ju ndihmojë. Ai planet do të jetë në vit të drejtë me Neptunin e më pas edhe me Saturnin në ditën e 7, e kjo do të bëjë të mundur një zhvendosje të energjive të ngatëruara neptuniane drejt një Saturni të rregullt, me efekte dhe rezultate të shkëlqyera për të gjithë ju.